përshëndetje ndjekës të portalit për Shovokon, gjendemi këtu në basinë lokale të fshatit të Shoshaj, ku sheni prapa meje janë duke bërë pra punimet në zgjerimin e kësaj rruge. Kanë filluar pra para disa ditëve në zgjerimin e kësaj rruge, ku banorët e këtij fshati mirëpresin këtë projekt të komunës së Preshevës në zgjerimin e rrugës, ku thonë se kemi pasur në vështirësi në kalimin e automjeteve, ku ka qenë një urë mjaft e ngushtë, dhe për këtë pra janë falendërues pra komunës së Preshevës për zgjerimin e kësaj rruge. Le ta ndjekim materialin e përgatitur në vazhdim. Në fshatin Shoshaj në këtë basti lokale është bërë zgjerimi kësaj ure. Urë kjo, cilë më herët ishte vështirë për kalimin automjeteve sepse ishte ngushtë dhe tani është bërë zgjerimi saj, që lehtëson qarkullimin e shumë automjeteve në këtë rrugë kryesore. Zgjerimi kësaj ure është i rëndësishëm sepse kjo rrugë kryesore lidh shumë fshatra të komunës sonë dhe lidh me komunën e Bujanocit. Ardiana Gushi, kryetari i bastisë lokale të fshatit Shoshaj, për portalin tonë tha se zgjerimi kësaj ure është i rëndësishëm dhe i mirëpritur për banorët e bastisë lokale, çka lehtëson qarkullimin automjeteve dhe është rrugë kryesore që lidh shumë fshatra të komunës sonë. Ardhi sot pra po vazhdojnë akoma punimet këtu në bastinë lokale, pra jeni kryetari i bastisë lokale fshatit Shoshaj, a mund të na thonë se si po shkojnë punimet në rregullimin e zgjerimit të kësaj rruge pra? Punimet tani janë veç në përfundim e sipër. Ky është njëri ndër projektet e shumë mirë se ardhura për bastinë lokale Shoshaj, po gjithashtu edhe për fshatrat që lidh me komunën e Preshevës. Tani si që përshini edhe vetë, punimet janë nga fundi, shpresojmë që të kryen sa më shpejt, pasi që edhe mund të pritet koha. Banorët e fshatit, paka shumë shumica prej tyre janë të kënaqur, sepse ura ka qenë në gjendje shumë të vështirë, ndërsa tani si që përshihet edhe vetë se është në gjendje shumë atë mirë. A vendove se lehtëson qarkullimin ato mjetëve, kam pas shumë ankesa se ka qenë problem lëvizjen dy ato mjetë për një herë, pra në këtë rrugë që urë ka qenë mjaft e vështirësi për kalim? Pa dyshim që tani e tutje, qarkullimi do të jetë më i lirë dhe më mirë për shkak se ura është zgjeruar sa do pak dhe besoj që te i kalohet rreziku që ka qenë më herët, ndoshta ndonjë ndeshje e mundshme ose edhe qarkullimi i të rinjve. Sekretar i bastisë lokale, se i kënaqë me projekte që janë bërë vazhdimësi pra tani në këtë periudhë për bastisë lokale? Unë si kryetar bastisë lokale, po gjithashtu edhe të gjithë banorët e fshatit jemi të shumë të kënaqur, po edhe i mirëpresim të gjitha projekte që vinë nga ana e pushtetit lokal. Banorët e kësaj bastie lokale mbrapa kamerave shprehen të kënaqur me zgjerimin e kësaj ure, ku thonë se më herët ka qenë me të vërtet e ngushtë dhe e vështirë në kalimin e automjeteve, ku nuk ka mundur të kalojnë dy automjete për një herë. Përveç zgjerimit të kësaj ure, pritet në këtë basi lokale të bëhet edhe pastrimi shtratit të lumit në këtë fshat.